Partitë opozitare shqiptare kundërshtojnë përbërjen e re të KSZ-s, duke thënë se me këtë komision zgjedhor nuk garantohet rregullësia e procesit, sidomos në kampusin politik shqiptar. Nga Lëvizja Besa, RDK-ja, Lëvizja për Reforma në PDSH dhe Uniteti thonë se nuk mund të priten zgjedhje korrekte të organizuara nga një KSZ me antar vetëm nga BDI dhe PDSH dhe ekspertë të zgjedhur nga këto dy parti. Ata vlerësojnë se marrëveshja e përgjinos në këtë drejtim nuk ka dhënë asnjë rezultat, sidomos në bllokun politik shqiptar. Sipas nesh edhe kjo përbërje e KSZ-s është krijuar që t'i mbrojë të fuqishmit, kur e dim faktin se aq sa është e rëndësishme kush voton, po aq është e rëndësishme edhe kush i numron votat. KSZ sot edhe nesër ajo do të mundohet që të bëjë një reprizë të njëjtë apo dekor tjetër me aktor tjerë të manipulimit të zgjedhjeve siç ka ndodhur deri më tani. Nga ajo që ne mundëm të ndjekim, dhe thëmë, nga mjetët e informimit dhe basit të procesit, e kuptum se dhe tre përfaqësuesit në Komisionin Shtetëror Zgjedhor, të cilët duhet të tjenë të pavarur, fjallën përfundimtare e kishin katër liderët politik. Katër liderët politik të cilët qënë krijues të krizës, të problemeve, të delegitimitetit të pushtetit, tash ato në domethënë janë edhe zgjedhës paraqitën si faktor të cilët duhet të zgjidhin krizën dhe zgjedhin tre përfaqësues të cilët duhet të jenë të pavarur. Është domethënë diçka që është nonsens dhe që e humb besimin të cilët gjithë qytetarët në Republikën e Maqedonisë duhet ta kenë te një komision shtetëror zgjedhor. Edhe sot kur thuhet që janë bërë ndryshimet e nevojshme që do të garantojnë korrektësinë në punën e KSZ-s, 50% anëtarëve të saj janë po të njëjtit nga përbërja e kaluar, ata që i kemi dëgjuar në aferën e përgjimeve, të cilët kanë bërë disa shkelje ligjore dhe nuk janë thirrur në përgjegjësi. Rrjedhimisht edhe kësaj radhe kemi dyshime se KSZ nuk do të jetë në nivelin e duhur pavarësisht garancave që jepen, thuhet në komunikatën e LRPDSH-s. Të njëjtit njerëz që u rizgjodhen fakt antar të Komisionit Shtetëror Zgjedhor ishin edhe më herët edhe nga BDI-ja dhe nga PDSH-ja, dhe po të njëjtit njerëz nuk dhan asnjë qëndrim konkret më herët rreth parregullsive të cilat ishin në proceset zgjedhore të mëhershme. Partitë opozitare thonë gjithashtu se edhe gjykata administrative, e cila duhet të vendosë në rast kontestesh në KSZ, nuk është organ i pavarur dhe i besueshëm. Ata kërkojnë mbikëqyrje të shtuar ndërkombëtare për procesin e realizimit të zgjedhjeve, por edhe çastjet e opozitës shqiptare në Komisionin e Zgjedhjeve.